Edi Rama është i vetmi toksor që ministri i lë të gjithë pa fjalë me ato çfarë mendon dhe thot për kryeministrin. Ministri i bujqësisë Blendi Çuçi ka qenë në Livadë, Bashkia Finiq, ku ka dëgjuar problemet me të cilat përballen fermerët e kësaj zone. Kundër më kryesoret janë certifikatat e pronësisë dhe vaditja tokave. Ndër të tjera, gjatë fjalës së tij, ministri Çuçi ju ka drejtuar kryeministrit Edi Rama duke shprehur se kryeministri vazhdon të jetë i vetmi që mund të zgjidhë problemet e pronësisë. Çuçi u shpreh se katrahura që është bërë me pronësi në këtë vend nuk ka toksor që ta zgjidhi përveç Edi Ramës, ai e ka marrë përsipër, por duhet kuptoni se kjo punë ka shumë halle, ka thënë ai.